Udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor përfshirë edhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić u takuan në Durrës të Shqipërisë në samitin e nismës Brdo Brioni dhe tema kryesore ishte perspektiva europiane Ballkanit Perëndimor me një fokus të veçantë në planin e rritjes rajonale. Vučić deklaroi se Serbia do të jetë gjithmonë një partner i besueshëm dhe i përgjegjshëm i Bashkimit Evropian, por ai gjithashtu deklaroi se kishte mosmarrëveshje midis tij dhe Vjosa Osmanit në summit dhe i uroi asaj me shumë turne turistike në Kombet e Bashkuara si ai gjatë debatit të përgjithshëm në Asamblenë e Përgjithshme të Organizatës Botërore muajin e kaluar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić njoftoi se 400 vende të reja pune do të hapen në strukturën e kujdesit shëndetësor në Kosovë në 10 ditët e ardhshëm. Ai gjithashtu theksoi se Serbia nuk duhet të bi preje provokimeve të Albin Kurtit sepse ai dëshiron që ne të bijmë në një kurt para se të ndodhë një konflikt botëror. Vučić theksoi se është e rëndësishme të ruhet paqja, por se është vështirë duke pasur parasysh atë që Kurti po bën në terren. Në këtë kontekst ai përmendi ligjin për të huajt i cili vendos serbët në Kosovë në një pozitë të tmerrshme dhe u tha serbëve në Kosovë se Serbia do të jetë me ta dhe gjithmonë do të kujdeset për ta. Gjatë zgjedhjeve lokale me 12 tetor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të instalojë kamerat në çdo qendër votimi në Kosovë, konfirmoi dhe njoftoi zëdhënësi i Komisionit Qendror Zgjedhor Valmir Elezi se kamerat do të përdoren jo vetëm në qendrat e votimit, por edhe në gjitha zonat ku zhvillohet procesi i numërimit të votave. Ai theksoi se të njëjtat kamera u përdoren në zgjedhjen e shkurtit dhe se do të kthehen për të garantuar sigurinë dhe integritetin e procesit zgjedhor. Komuniteti serb në Kosovë nuk më të jetë i kënaqur me performancën e ambasadorit gjerman Jorn Rode dhe pasardhësit e tij Rainer Rudolf do të vazhdoj punën e tij hipokrite, theksoi ish ambasadori Jugoslav në Gjermani Zoran Jeremić. Gjermanët e formuluan Asociacionin e Komunave Serbe si asociacion të komunave me shumicë serbe, që praktikisht do të thotë kur shumica serbe të zhduket, dhe ky është qëllimi gjithçkaje që po ndodh në Kosovë, nuk do të ketë nevojë për një asociacion të tillë, sqaron Jeremić. Analisti politik nga Prishtina Shkelzen Maliqi vlerësoi se mandati i ambasadorit Rode u shënua me ngurtësimin e kursit ndaj Albin Kurtit dhe se pasardhësi i tij Rainer Rudolf do të vazhdojë të mbështesë planin franko-gjerman për Kosovën. Maliqi theksoi se ndryshimi i kursit ndodhi pasi Kurti premtoi kancelarit të atëhershëm gjerman Scholz se Kosova do të përmbush një nga kushtet e dërgimit të statutit të Asociacionit të Komunave Serbe në gjykatën kushtetuese. Drejtoresha e Qendrës për Politikë të Jashtme Aleksandra Joksimović pajtohet se duhet të pritet që ambasadori i ri gjerman të vazhdojë politikën aktuale. Joksimović thekson se ambasadorët nuk janë ata që krijojnë, por kontribuojnë në realizimin e politikës së jashtme të vendit të tyre. Ish diplomati Avni Arifi tha se vizitat e presidencës Vjosa Osmani dhe kryeministit me mandatin teknik Albin Kurti në Shtetet e Bashkuara ishin turistike, por edhe të dëmshme për Kosovën, veçanërisht për shkak të deklaratës së Kurtit për pozullimin e dialogut strategjik me Amerikën. Arifi vlerësoi se Kurti vazhdon të dëmtojë marrëdhëniet midis Kosovës dhe Amerikës. Ish kryeinspektori i Agjencisë së Inteligjencës së Kosovës Shkelzen Sopjani beson se pozulimi i dialogut strategjik me Amerikën mund të ketë vetëm implikime të vogla për punën e institucioneve të sigurisë, por se nuk do të ketë ndikim në lidhje me situatën e përgjithshme të sigurisë. General majori i ushtrisë turke Özkan Ulutash u rikthye në krye të KFOR-it të premten pas një ndërprerje një vjeçare. Konsulenti gjeopolitikës dhe sigurisë Nikola Lunić kujton se marrëdhëniet e Ulutashit me komunitetin serb gjatë mandatit të tij parë ishin pozitive. Ai theksoi se riemrimi i Ulutashit duhet të shihet përmes prizmës së politikës së NATO-s, jo të politikës së jashtme turke, dhe se është një lloj ngjarje historike sepse është komandanti i parë i KFOR-it që do ta kryejë këtë detyrë për herë të dytë.
Moti nesër në Serbi do të jetë i ndryshueshëm me vranësira me intervale me diell dhe pareshje, ndërsa në rajone tjera kryesisht me vranësira ndonjëherë me shi në malet e larta jugore dhe juglindore me rreshjet e lehta bore. Temperatura më e ulët e mëngjesit do të jetë 6 deri në 9, kurse ajo më e larta ditës nga 9 deri në 17 gradë Celsius.